fakt, si Dibran e kërkova fjallën, sepse u folë për qarkun e Dibrës këtu dhe për rrugën e Arbrit. Si Dibran, jam i bindur unë dhe çdo Dibran distancohet nga fjallori i kolegut Mziu, sepse ai fjallor nuk përfaqëson as Dibrën dhe as Dibranët. Sa për të folur në emën Dibrës, zoti Mziu, ju e keni humbur të drejtën që të përfaqësoni popullin e Dibrës, jo vetëm që i keni kënduar Dibrës nga kamza këtu e 30 vjet, por dhe kur ishit dhe ju dha mundësia të kryesonit qarkun e Dibrës në emër të një force politike që lindi si aspiratë e lirisë shqiptarve, ju me 6 mars populli Dibrës ju dha 5.600 vota kundër, por në fakt qeveria Rama ju dha edhe një komoditet për fushatën, edhe ju dhe udhëhecësve tuaj, se vinit në Dibër 6 herë në ditë nga Tirana. 6 herë në ditë. Vinit, marronit një takim, vinit Tiranë, hanit drek, vinit prapë. Por këto 6 marë zëlal, në fakti na bërë edhe një dëmë atje, se nuk lahe gjëna për lokale e restorante, se tu arë 7 herë në ditë nga Tirana, edhe mëgjesin, edhe drekën, edhe darkën, umësove të hash lokaleve Dibrës, si që ishe mësuar këtu në kamës, si beu i kamësës. Ta një gjelal, mos ja qaj halin Dibrës, as Dibranve, sepse qeveria Rama, dhe kolegja që i kam kra, Dibra e ka fat ta këtë drejtu se qarku, e para se është në bes Dibre, po e dita se, e dyta se pun t'i bën me pasion. Dhe nga qeveria Rama, Dibra ka përfituar në Arbrit, por shumë shpet do të shofish edhe aksin Maqëllar për Shkopi, që do t'a bëj për Shkopin me Maqëllarën vetëm 6 km. Dakord? Dhe do të shofish dhe një transformim rënësor qytetit për Shkopis, por jo vetëm për Shkopis. Mati, Klosi dhe Bulqiza, hapi librat dhe defterët e llogarisë shtetit, kërkoja kolegës time në Ministrinë e Financave, kjo qeveri ka investuar në Dibër, aq sa nuk janë investuar në 30 vitës bashku. Këto kam gjelalun për ty dhe gjithë kukuvajkat e tjera, sepse ju e keni futur, ju kërkoni që me tre shtata që është numër fatin bëgjos, si që keni lënë bëgjos partinë demokratike, kërkoni të linin bëgjos dhe Shqiprinë. Shtu që, zonja Qupi, mos bërtit, pse bërtet, lindita, qetsohu, se ti edhe për Leshën the, është në Lesh po ndodh katastrofa, ku në Lesh u zhvillua një koncert gjashtë ditor, me mira e mira tri nga gjithë Europa. Ja kjo, kështu jeni ju, qetsohu, rri aty, mos flit nga vendin, e kam me Gjelalin, dakord? Po një njeri që iknon vetëm vdekjos, ku vaj kjuhot, sepse tha rruga Arbit është rruga e vdekjes, tha. Në rrugën e Arbit tha kanë vdekur dje me vajzat Dibrës. Një njeri që ndjell zi, vdekje këtu dhe bën katran çdo gjë, ai kukuvajke ka emrin. Dhe ta dish këtë. Dhe nuk po fyj askënd. Kush ndjell vdekjen dhe e bën Shqipërinë zi, kukuvajke ka emrin. Çrëndsi ka se nga cili krah është. Tani vjen këtu dhe edhe mohohet një investim strategjik siç është rruga e Arbit, pa na e lidhin pasaj edhe me Open Balkan. Fantazit e Gjelalit, se po pengosh ka tuneli rrugës Arbrit, se kësu pas kanë thonë ata topën balë. Hajde politike, diplomaci, hajde. Zonja Qupi.